është quajtur mbretresha e këngës Shqipe, me 10 çmime të fituara, ikona e muzikës së lehtë për disa dekada, por sërish hajdutët nuk duan t'ja dinë. Policia bën me dije se disa persona ende të pa identifikuar kanë vjedhur shtëpinë e Vaçezelës në Tiranë, e cila është ndarë nga jeta në shkurt të vitit 2014 në Zvicër, ku jetonte me vajzën e saj. Burimet thanë se denoncimi u dorëzua nga motra e ikonës së këngës shqiptare që kujdese i për banesën e Vaçezelës. Midis sendeve me vlerë të vjedhura që autorët kanë përvetësuar, është edhe një dekoratë dhënë për këngëtarën nga Presidenti i Republikës. Siç ka deklaruar në polici, F.Z. konstatoi me një herë vjedhjen sa po futi qelësi në derë dhe e kuptoi se dera ishte e hapur. Rreth orës 19:45 shkova në shtëpi si për herë dhe vura re se dera nuk ishte e kyçur, por u hap me një herë sa po e preka. Hyra brenda dhe pash rëmuj. Rrobat i kishin hedhur për tokë, ndaj me një herë njoftova fqinjen në katin si për që e lajmëroi policin, ka thënë motra e këngëtarës. Burimet policore pranë komisariatit numër 1 në Tiranë treguan se salla operative i kërkoi një patrulle të afrohej në banesën ku ka jetuar Vaçezela, por policia me gjithë kqyrjen e detajuar nuk ka zbuluar asnjë gjurmë daktiloskopike, pavarësisht kërkimeve. Policia shpreson që një fije floku e gjetur në banesë dhe që është dërguar pranë laboratorit të kriminalistikës mund t'i çojë tek autori i dyshuar i vjedhjes. Si pas një burimi janë kërkuar kamerat e sigurisë në zonë rreth shtëpis, por deri tani nuk janë gjetur. Ndërsa nga inventari i kryer në banesën e Vaçezelës, motra e saj thot se jam vjedhur për post dekoratës, edhe kutit me bijuteri dhe sende të çmuara.